kërkon lejen që të transferoj të dhënat teknike dhe asistencën që do të nevojitej për të kthyer impiantin në veprimtari normale, thuaj në letrën drejtuar Departamentit Amerikan të Energjisë. Sipas letrës, kompania franceze akuzon Kinën se ka rritur shumë limitet e pranueshme për monitorimin e rrezatimit jashtë impiantit në Taishan për të evituar mbylljen e tij. Që nga 30 maj, reaktori ka arritur 90% të limitit të lejuar, thuhet në letër. Pavarësisht për alarmimin alarmant, administrata Biden nuk beson se impianti është në nivel krize, të paktën jo për momentin, tha një burim për CNN. Për momentin, zyrtarët amerikan thonë se situata nuk përbën një kërcënim akut për sigurinë e punonjësve në impiant dhe publikut kinez, por Këshilli i Sigurisë Kombëtare ka zhvilluar disa takime javën e shkuar, ndërsa po monitoron situatën, duke sinjalizuar shqetësim në rritje. Burimet i thanë CNN se dy takime ishin mbajtur në nivele të larta dhe se administrata Biden ka biseduar me qeverinë franceze dhe atë kineze për situatën.